Zan. Ai, Mir. Mir, merë dita dhe mu. Po më duhet edhe... Po, po. Lindan, ti duhesh që që të mëre, vish që të trijat. Ok. Vish një minutën e dyna marë me njëra. Ha. Dyna me të pru me piti shka, që ato është? Po, një kafe? Mundet, mundet një kafe. Kopja jote nëse e hup. Kopja jote ke që kjo. A e keni pru berberin a i plak. Nëse e hup, pak ti kjesht që. Kjo e qitet këtu, bohet kjo. Edhe në fund fundit, veqa nisim vërk. E heki mjekrën komplet. S'pas na pa motik si pizit. Jo, e s'ki nevoj me pa, se shë. E shë masa në e shë, komplet krejt kështë. Dësh mi a dal? Taksiran. Dësh mi a dal një sasin e ledzove? Po, e ledzova një, pas kjo kjo ka interesant. Shumë sviduse, për 5 minuta gjitha të poganat. Kja dhenë me veti, meritoni me veti, kështu që këtë zarë pa tjerë t'i japin ata, në fund krejt t'akohemi bashkë pa. U bo. Me shpresë që si shë ato. Ha, e si dihet. Ama nuk i dit, nuk i dit. Thank you.